pak qështjen e kësaj deklaratet tek pjesa për mundësin e pezullimit të greves, nisin e mësimit me 3 tetor. A keni diskutuar me antarësin, çfarë po deklarojnë antarësia pjesa tjetër në zbashk? Noi tani se të njëtën kohë ne kemi dërguar shkresën edhe antarësi sindikale edhe media dhe të tjerve, për mbajtja shkresës si drejtohet antarësi sindikale se ne me kërkesën antarësis jemi futur në grev dhe me kërkesën e saj mund të ndërprejmë greven, të apezullojmë greven ose të përdorim forma tjera të veprimit për vazhdimin e greves. Zoni Kusha... Andaj ata e kanë ditën e sotme edhe nesër që t'i takojnë të gjithë simdansit, nesra kryetarët e shoqatave sindikale në përshkolla, kryetarët e këshillave grevist, do të bashkëbisedojnë me simdansit dhe do të ndajnë idet gjithësisht kërkesat e tyre për veprimet e matutjeshme sindikale. Zotë Kusha, nga komunikime tuaj, cili është disponimi? Do të lëshohet PEN, nëse mund të quaj në këtë mënyrë pra përkohësisht për të dhënë afat tutje qeverisë për të reflektuar, apo sheni një lloj disponimi insistues në kërkesat që ju përfaqësoni? Si pas informatëm që i kemi deri me tani, drejtën me thonë, dita e dilë dhe deklarata e kryeministit Kurti ka irituar mjaft keq e mësimdhënësit në grevë, sepse kemi pas informacione se në disa shkolla, në disa qytete Kosovës, dita han e kësa jave do t'i gjenë në punë, mirë po prej asaj që kanë dëgju në televizion, edhe ata që kanë vendos me hynë e proces mësimor, kanë vazhduar me grevë. Dhe që ka qëndrën prap aksajt, ka ndoj presion prej zbashku që u bërë e atyre që të kthehen prap në grev, apo mos përmbushja e...